Mengjes nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin e sotëm 7:05 në Vizion Plus. Takojmë së bashku në këtë ditë mërkur, datë 28 mars, për të qëndruar në transmetim direkt deri në orën 9. Cilat janë temat kryesore që ne do diskutojmë sot dhe të ftuarit me ne në studio mësojmë tani. Në emisionin 7:05 do të ndihni situata në Kosovë, përballja diplomatike me Rusin, por dhe negociatat për detin me Greqinë. Në studio me numrin 2 të Ministrisë së Jashtme Tjen Xhafaj. Ministria e Bujqësisë vendos shtyrjen deri në fund të prillit të afatit të aplikimit për fermerët që duan të përfitojnë prej subvencioneve për shkak të interesit të madh që kanë shprehur, por çfarë duhet të kemë parasysh? Në studio me zëvendës ministrin Ilir Halilaj. Veshkat janë kthyer një vrasës të eshtur të shqiptarëve me gjithë shtimin e diagnostikimeve, por edhe të trajtimit më bashkor. Në studio me mjekën Eriola Bolloku. Fatmir Mneri analizon ndeshjen e kombëtares me Norvegjin, por dhe miqësoret e luajtura mes ekipeve të mëdha. Këto janë çështjet kryesore të cilat do të keni mundësi të ndiqni sot në emisionin 7:05. Dgjoj, Krisma nuk ka patur, Kim Jong-uni kishte qënë vërtet brenda trenit të blinduar që mbriti nga Korea e Veriut në Pekin, janë publikuar dhe pamje të në mbrëmjen e djeshme. Kush i ka publikuar? Televizioni kinez, së bashku me presidentin Xi Jinping dhe bashkëshorten e tij. Ky është në krahun tjetër me motrën Kim Jong-un. Është një vizitë që dyshohet se bëhet për të marrë një mbështetje tek Kina, tek motra Kim, përpara se sa të takohet me presidentin amerikan Donald Trump, që duket tashmë i pashmangshëm. U spekulua shumë në 2 ditë e fundit se kë mund të mbante brenda treni dhe eskorta qeveritare, por punë kineze. Natyrisht, punë aziatike. Gjithsesi ne do fillojmë me këto hallet tona. Pasi të ndjekim një këngë. Ne jemi rikthyer sërish në studio tashmë. Kënga kishte një prapasken, ashtu do kenë gjitha këngët, sepse janë pjesë e top 10-it Argjentinas vendase për të ngushëlluar pak gjithë tifozët e Argjentinës që dje u shkatruan nga Spanja 6-1. Do thonë ata. Se kishte këngë gjermane. Jo. Gjermani ishte e pritshme ajo punë. Dje Gjermania ishte me rezerva, kështu që 1-0 me Brazilin, i ka bërë Brazili gol me kokë. Dhe kjo është arritje shumë e madhe. Megjithatë, t'i kthejmë edhe një herë Kim Jong-unit dhe vizitës së tij kineze. Kim Jong-uni është takuar me presidentin kinez Xi Jinping, së bashku kanë dalë edhe në foto me gratë respektive, jo me motrën Kim Jong-un, përse rrata ka dalë edhe me bashkëshorten. Jo, nuk duke njësoj, shikosi, ai është. Jo këta të dy, motra dhe gruaja. Po, ato ngjajnë shumë. Ja, kjo është. Ky është treni. Na kujtoi trena tan. Është treni blinduar. Trenat tanja, dhe ka përdorur dhe jati. Këto janë planet e vizitës, momentet janë shumë pak, janë çdo gjë restricted, 43 sekonda mezi kanë mbledhur së bashku. Pavarësisht se kamera ka patur. Interesante ka këtë modelin në flokë. Te ka fiksi ai Gangnam Style. Edhe janë ngjajnë njëri me tjetrin, kështu që. Mirë, okay, jemi duke ndjekur pamjet, ne do të ndjekim siglën dhe rikthehemi në studio me titujt kryesor të gazetave. Do fillojmë direkt me titujt kryesor të gazetës Panorama, e cila sot hapet me krye artikullin flet ministri Ahmetaj, lista e ISSH-s. Pensionistët që përjashtohen nga taksat. Ministri i Financave sqaron 2 taksat që nisin nga 1 prilli. Kategoritë e pensionistëve që përjashtohen nga taksa e shtëpisë, ISSH gati listat. Fuga, debat me gjinushin për akademinë, reform false. Propozimi në parlament, habit KQZ në zgjedhjet lokale të votohen partitë, jo direkt kryebashkiaku. Kryeministri, tokat shtetërore Rahma tapi për ata që i mbjedhin dhe i punojnë. Raport sekret i kreu të shishe vërtet e ndikimit rus në politik. Mos e transmeton në televizion, do e vendosim përsëri. Virgjil Kuleç më tha Alia për bustin e Enverit. Myrtezaj si e rikthyen Vangjush Mio në Venecia. Pun plerash nga Kil Kraja dhe Jamar Bër Maltezi.
roli që mund të luajë Sali Berisha në PD nga Grongjek Marka. Është ky opinion në faqen 15, këto janë titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme. Do të shkojmë tek shekulli. Taksa e pronës në faturën e energjisë. Kuvend, Ministri i Financave Arben Ahmetaj nuk justifikon taksën që do të aplikohet nga 1 prilli. Qeveria në kaos i lë pushtetit vendor mundësinë e uljes së vlerës deri në 30%. Taksohen gati të gjithë familjarët dhe bizneset, përjashtohen hotelet dhe resortet me 4 apo 5 yje. Raportimi në kuvend, kreu i Shish zbulon raportin për policët e drogës. Helidon Bendo rrëfehet në Komisionin e Sigurisë, influenca ruse, kriminaliteti, çështja e negociatorit të detit dhe paratë e drogës në mbledhjen e zgjedhjeve. Koment nga Koço Kokdhima, populli do të ketë rolin e Lolos dhe edhe në zgjedhjet bashkiake. Vendimi, Rama leje për kull 9 katëshe ngjitur me presidencën. Varmiksi i Vlorës dënohet si pronari 300 hektarëve tokë. Raimond Mezi dënohet me 18 vite burg, edhe pse nuk e dinte se ishte pronari më i madh i trojeve në Karaburun, Palas dhe Zvërnec. Intervista Ylvi Beqa, Shullazi më hoqi një të keqe të madhe ndaj adhurova hotelin. Përvjetori i tragjedisë Eduard Sula si na mbytën italianët 21 vite më parë, 28 mars 1997, kur kateri radhës me 115 shqiptar u godit nga Sibila, rrëfimi i të mbijetuarit nga Dibra që humbi gruan, djalin, vëllain dhe kushëririn. Libri Botohen letrat intime me Sadia dhe Dritroa Gollit janë këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Dalemi tashmë te gazeta shqiptare, hapen procedurat për kredinë e but, ndryshojnë 3 kritere. Financimi për shtëpi, rritet mosha e çiftit aplikant dhe afati subvencionimit të kredisë nga 15 në 20 vjet. Ndryshojnë kriteret edhe për të ardhurat. Rruga e kombit, taksa e patriotizmit për kosovarët nga Sulejman Mato. Evropa në të përditshmen ton nga Jorgji Kote. Dosjet e pronarve në vitin 1997, emrat dhe vlera e kompensimit për 1462 përfitues. Rrëfehet zëdhënësia e PD si punohet me bashun do e ktheja në demokrate dhe të fejuarin. Ema Andrea Kulla do t'i marrin frymën teatrit. Gjyqi i Shullazit, trupi gjykues nuk pranon kërkesën për të thirrur dëshmitar Ardian Çipën. Çështja e paqen e detit, diplomati Shaban Murati promovon librin e tij. Çfarë raportoi kreu i Shish 3 orë në Komisionin e Sigurisë nga rusët e droga? Rama, jemi antar të NATO-s, paradoks që nuk jemi në BE. Rrezik nga palët e treta. Intervista në faqen 2 e keni të plot. Këto ishin titujt kryesorë të gazetës shqiptare. Do të dalim te një tjetër këngë? Patjetër. Eksodi në LSI, PS merr shumicën në këshillat e 5 bashkive, dezertimet 4 mujore në LSI, kur i merr kontrollin majoranca dhe ku thellon diferencën. Nga 29 këshilltar që kaluan me socialistët, 8 ishin kryesues të listës së LSI-s dhe patën rol kryesor në fushatën zgjedhore. Skandali vazhdon në treg pija energjike pa leje, konsumatorët të orientuar. Taksa e rrugës, koncensioni tek rruga e kombit u kërkua nga qeveria Berisha më 2011. Investimi 262 milion euro në 30 vjet, por nuk zgjidh dublimin e Milot Rëshen. Si parashikohet të shpenzohet pagesa e automjeteve? Këndi ekspertit pronat në Bregdet, ekspertit cilat kategorisë prek vendimi i qeverisë. Ndryshon aplikimi, kredite buta, kriteret dhe parat që marrim fituesit. Bashkia e Tiranës do t'jap 500 kredite reja, mosha dhe sa duhet jenë të ardhurat minimale dhe maksimale. Mos u ndal Gjeni Karaj nga Alba Maltezi janë këto titujt kryesor të shqiptarja.com për ditën e sotme. Dalemi tashmë tek dita patriotët e rrugës, masakra në emër të kombit dhe një përgjigje për reagimet raciste dhe histerike kundër Shqipërisë që po vijnë këto ditë nga Kosova. Pjesa tjetër e Shqipërisë ka përballuar një shifër korruptive 1.3 miliard euro dhe nuk ka reaguar me ligësi dhe provincializëm ndaj verilindjes dhe Kosovës për të thënë pse po i harxojnë parat për ata, kurse tani për 5 euro taks, që në fakt ka problematikën e saj, ka shpërthyer një histeri kundër Shqipërisë. A thua se ne jemi fajtorë që do kalojmë më pak se ata në ato tunel, është kjo analiza në faqen 3. Po mirë, pse e ndërtuam ne? A thua se u bëm deri atyre? Nuk po e shfrytëzojnë vetë. Patriotizmi ishte në rreth se po kalojnë vetëm kosovarët aty. Gjinushi, Akademia e Re dhe një përgjigje Artan Fugës. Sa të ketë Zylo Kamber, Shqipëria s'ka qeder nga Xhevdet Shehu. Shish, Rusia ka tentuar rekrutime në administratë, është ky raporti në komision. Bashkia e Tiranës hap aplikimet për 500 kreditë buta, ja kush përfiton, kriteret nesër vendimi.
Njerëzit ikin nga partia se duan bukë dhe punë nga Arben Duka, çdo të bëhet me toka shtetërore që janë mbjell. Gens Fuga, një aktor paguhet më pak se sa një përzierës i laçi nga Entela Resuli, është kjo intervista në faqen 13. Këto janë titujt kryesorë të gazetës Dita. Shkojmë te tema. Lulzim Basha zapton përfundimisht PD-n, zbardhen ndryshimet në statutit PD-s. Rusia e pafalshme që Shqipëria publikoi identitetin e 2 diplomatëve tanë. Marrëdhëniet me Tiranën janë krisur seriozisht. Rrëfimi i Ysnizelës për të motrën Vaçën, ishim shumë të varfër, s'kishim as bukë të hanim, ajo na mori të gjithëve në Tiranë. Ish ushtaraku i lartë, armatimet dhe ushtria jonë edhe më mirë se ajo e Jugosllavisë. Si ndërtuam 10 tunele duke përdorur kulakët. Taksa për rrugën e Kombit u kërkua nga Berisha që në 2011. Antena brenda familjes, Grigja bën plane për zbimin e agjentëve rus nga PD. Kush është pronari i Shqipërisë? Me robaze, rruga e Kombit ka diskriminuar shqiptarët e Shqipërisë, jo të Kosovës. Arbana Xhara, piskama për 10 eurot e Ramës, vajtim për Gjuriçin. Artur Ajazi humbi rusët, por fitoi Monikën dhe Fatmirin, janë këto titujt kryesorë të gazetës Tema për ditën e sotme. Ndalemi tashmë tek MAPO, bashkëbisedimi me studentët. Basha zbulon sistemin e ri zgjedhor dhe reformën brenda PD-s. Kreu i opozitës në një takim me studentë të UT-s tha se sistemi politik duhet të ndryshojë në mënyrë që të zgjedhurit të mos i japin më llogari kryeministrit dhe kryetarit të partisë, por votuesve. Nga ana tjetër, ai tregoi risit në përzgjedhjen e kandidatëve për deputet brenda PD-s. Me kështu me online, si herën e fundit, Virgjil Kulesi e transmetova rrëzimin e bustit e Enverit kundër urdhrit të Ramizalis. Zbulohen letrat intime të dritur Agollit në vitet 60. Pengesat për transnacionalizmin në Ballkan dhe Shqipëri. 1 ton kanabis, Europol arrestohen 18 persona mes tyre shqiptar. Është në interes të Lulzim Bashës të rimarr agjendën e reformës zgjedhore. Nga Ervis Iliaza, është editoriali i ditës. Formula magjike zviceriane për qeverisjen e mirë. Ambasadori rus përgjigja jon për Tiranën do të jetë simetrike. Dëbimi diplomatëve, ky është reagimi në faqen 4. Jepi forca se erdhi qershori, ngërç nga Bujar Kapexhiu drejt Europës, është kryeministri me makinë që i thot ministrit Bushati, i cili është duke i fryrë gomat. Telegraf, tallja me taksën e banesës, qeveria fut në lojë bashkit. I friksuar nga reagimet për goditjen e buxheteve familjare, ekzekutivi u kërkon bashkive të ulin me 30% taksën për apartamentet vetëm 3 ditë nga nisja e zbatimit. Ndonë se miratoi vetë çmimet referuese, truku i qeverisë synon të vendosë pushtetin vendor përballë banorëve. Vonesa e kadastrës fiskale, lëmshi me adresat dhe përjashtimet. Super skandali në zyrën e noterisë dhe hipotekës, marrëzia 3 të vdekur që prejë në Varreza rezultojnë me dokumente se kanë firmosur për të shitur një tokë prej 10 dynymësh, kurse hipotekat bën 11 vjeçarin krye familjar për t'i dhënë tokë. Intervista e Berishës, George Soros nxiti fushatën e lidhjeve proruse, e vërteta e lobimit të PD-s dhe shtetarat që fshihen pas kokainës. Flet Nart Ndoka, PS ka bler vota me eurot e drogës dhe korrupsionit qeveritar, si po kopjohet Erdogan dhe Putin. Ish ministrja Mirela Karabina, abuzimet në arsim, mësues për Shqipërinë, fasada djallëzore për palishmërinë e emërimeve. Aktualitet, akademiku Fuga përplaset me të komanduarin Gjinushi. Kryetari Basha dhe doktorina Zhupa takohen me studentët. Ish gjykatësi që liroi 9 trafikant droge emërohet drejtor. Dritan Kaba janë pro sensibilizimit për LGBT. Sot 73 vjetori i shkollës Skënderbej, historiko zyrtar, ceremonia e hapjes së shkollës, komandanti i parë Thoma Frashëri, prerja e shiritit nga Spiro Mojsiu, parada ushtarake pas luftës, kuadrot dhe sportistët elitar. Mjeku në familje, jashtë atë faktorët që shkaktojnë diabetin dhe 6 mënyrat për parandalimin dhe trajtimin e sëmundjes. Ujë në mushkëri dhe kush janë femrat më të rrezikuara nga tumori i gjirit. Komunistët, nacionalistët dhe operacionet e CIA-s. Përmbytjet dhe një këshill për investimet në bujqësi. Elira Çukalla, KLSH dhe rëndësia e mbrojtjes së të dhënave, Abaz Hoxha edhe një herë për ndërtimin e teatrit kombëtar, përplasja e Enverit me Titon, tuneli Qaftanës, tharja e Ohrit dhe përmbytja nga portat e Drinit në Strug. Shkëlqim Muça, kjo është ndeshja më e dobët e kombëtares. Ilir Daja nuk e shesim ndeshjen me Vllaznin. Janë këto titujt kryesorë të Telegraf për ditën e sotme, tani përpara se të fillosh ti me 55-ën. Ndalemi te një tjetër argjentinase. Më tek 55 e përditshme e pavarur vlautin ministre pa portofole qeverisë Rama. Mbledhja e parë e legjislativit shqiptar. Basha Rama ka ngritur sistemin e trafikantëve dhe kriminalëve. Gjykatësi Lulo, kryegjykatësi Rama, zonja e tij dhe dhurata bujare 100 milionëshe e saj nga Sali Berisha. Këshilltarët e majtë të djathtë në Kukës kundërshtojnë taksën e rrugës së Kombit.
Ministri Kosovar tarifa e rrugës së kombit e papërballueshme. Franco Fratini, harrojeni 2025-ën, Shqipëria ka mbetur pas, nuk ka leadership politik. Presidenti Meta me kryeministrin e Maltës, Komision të Përbashkët për Bashkëpunimin Ekonomik. Rama firmos vendimin kull edhe te presidenca, skandali. Rreziku më i madh për Shqipërinë, korrupsioni, krimi, narkotrafiqet nga Kastrioti Islami. Ministra që luan hapa dollapa nga Luciano Bolshi, këto ishin ditët kryesor të 55-ës e perditshme e pavarur. Do të shkojmë tek gazeta sot, tirazhi 10.000 kopja, afera e Qes drejt zbardhjes, hapen llogaritë bankare të Noel Kalajt dhe djalit të Berishës. Drejtoria e pastrimit parave bie në gjurmët e 7 milion eurove. Zbulohen prapa skenat për ndryshimet në qeveri, deputetët të pakënaqur me disa prej ministrave, vala ankesa Shteramat. Ke ndonjë emër këta thua? Po, shikoj një. Vazhdojnë me merren me ankesat e Pirindreut në 100 ditësh. S'ka emër tjetër. Nuk ka asnjë emër, përveç deputetit që 100 ditë që ishte kur ishte në dhjetor. Kreu i Shish jep alarmin në kuvend. Mos ka tentativa për të ndërhyrë në Shqipëri, ka tendenca për infiltrime në administrat. Izolimi i PPSH-s më 1967 pas BRSS-s, Shqipëria prishi marrëdhëniet me Korenë e Veriut, zbardhet raporti i ambasadës shqiptare në Penjan. Hapen aplikimet për 500 kredi të buta në Tiranë, ja kriteret e përfshirjes në skem dhe kategoritë që përfitojnë. Zbardhen abuzimet e LSI-s në administrat, 30% e emërimeve të paligjshme, socialistët paralajmërojnë shkarkime masive. Edi Rama, Ballkani nuk duhet të mbetet zonë gri nga BE, ndikimi rus mund të sjellë pasoja të rënda. Vonesat e Metës për plot fuqin ngrin negociatat për detin. Kocias të enjte në Tiranë, shtyhet takimi Rama Tsipras. PD-LSI drejt koalicionit për zgjedhjet vendore, negociatat për ndarjen e bashkive, Basha i bindet Berishës për angazhimin e kritikëve. Zoti i masakrës komedia brillante 2 mbrëmje në teatrin Aleksandër Mojsiu, audituesi në energji profesion që e kërkon koha. Ndjesa, alibia që nuk i kuron mëkatet e Lulzim Bashës. Pse dhurata e BE-s në Koplik nuk mjafton pas vendosjes së drejtësisë, janë këto titujt kryesor të gazetës sot. Dhurata e BE-s në Koplik, ke dëgjuar gjë ti? Ja. Të jetë vallë s'ke dhuruar BE-n Ne si marrin vesh të dhuratat e BE-s në Tiranë, do t'i marrin vesh në Koplik. Ja të themi një. Sipas disa të dhënave janë 14.300.000 euro që BE-ja i ka akorduar qeverisë shqiptare, e cila ka ndërtuar burgun e Koplikut. Bravo. E kupton ditë një? Se për që dhurat bëhet fjalë. Ishin këto të kryesor të sotit. Dalemi tashmë te koha jon. Rusia dhe Rama, Edi Rama është konvertuar në një antirus të madh, ndonse brenda vetes vdes të shkojë në Moskë si kryeministër. Presidenti Meta, kompanitë malteze janë të mirëpritura të investojnë në Shqipëri. Berisha ka dhënë dorëheqje, nuk kthehen më në drejtimin e PD-s. Vasili, skandal me taksën e pronës, paguajnë pensionistët, por jo hotelet me 4 apo 5 yje. Basha paralajmëron ndryshime në PD, po përgatitemi për transformimin. Historia e Skënderbeut brenda historisë të përgjithshme të turqve nga Mal Berisha. Rruga që na bashkoi dhe që po na ndan me Kosovë nga Zef Shtjefni, Veliaj, piramida do të jetë qendra më e madhe për të rinjt. Ilir Kadia nuk ka letërsi pa Ben Blushin. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Do të shkojmë tek integrimi. Rilindja shkatroi ekonominë. Petrit Vasili, qeveri e taksave dhe koncesioneve, pa politika zhvillimi. Zëvendës kryetari i LSI-s, taksa për rrugën e kombit, dekurajuese dhe agresive. TVSH-ja për biznesin e vogël shkatron vendet e punës, u kriminalizua ekonomia me paratë e drogës. Shkatrimi i administratës, Klajda Gjosha, po pengohet negociatat, reforma nuk bëhet me inate. Nuk bëhet me inate personale dhe interesa partijake. Ilir Meta, mirënjohje Maltës për mbështetjen në rrugën tonë drejt BE-s. LSI force madhe e vlerave nga Edmond Stojku, rinia fronti luftimit të padrejtësive nga Klajdi Priska, Endrit Brahimllari, fronti opozitar në luftë me keqeverisje në varfëria, po mbyt vendin. Sekretari i përgjithshëm i LSI-s janë larguar para zgjedhjeve të 2017-s. Qeveria e pangopur me vjedhje taksa e rrugës është katërfishuar, konsulenti propozoi rreth 1 euro për 100 kilometër. Rrezik i madh fiskal, edhe Evropa rrezon koncesionet PPP. Vetëm Shqipëria s'pyet as FMN dhe as Bankën Botërore. Këshilli Kombëtar i Territorit cënohet rënd siguria kombëtare, Edi Rama miraton lejen edhe presidenca me kull. Situatë e rënd nga përmbytjet në Shkodër, qindra banesa janë rrethuar nga uji, vijon neglizhenca e qeverisë, janë këto titujt kryesor të
Dalemi tashmë të gazetat sportive, Sport Express, Panucci, flet troç, kombëtare pa nerv dhe pa lider. Këtë s'besoj se ka thënë Panucci, por ai ka thënë. Trajneri Pjesi analizon humbjen ndaj Norvegjisë, më mësoi më shumë gjëra kjo ndeshje se sa fitoria në Turqi. Disa lojtarë janë të fjetur, disa të tjerë janë jashtë forme. Në qershor luajmë ndaj Ukrainës. Shpresa turpërohen në Slovaki, humbasin edhe Pjesin të Bogdanit. Kosova U21 ndal Gjermaninë, ekipi parë nuk rresh së fituari. Vasil Ruçi, kriza duket por flamurtari fiton kupën. Malota nuk duket në Shkodër, Orelesi kthehet në mbrojtje. Dervishi rokada në stolin e Partizanit të vonuar. Zemaria nuk ka frikas kënd, jo më Apollonin. Spanja-Argentinë 6-1, Messi e bën Isco, Spanja masakron Argentinën. Hakmarrje vogël e Brazilit, Gjermania thyet në Berlin. VAR bëhet vendimtar, Italia barazon në Londër. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Sport Express. Do ta mbyllim me panorama sport. Pra paskena hysa e si refuzova Juventusin ekskluzive rrëfet mbrojtësi Pjesi. Nuk i kanë Torino se dua titullin me Napolin. U dëmtua në gjuhë me Norvegjin, ndikoi lodhja për mos e bëni dram. Trondite Tirana, Michael Ngout dëmtohet rënd dhe mbyll sezonin. Zemaria i tronditur nga sulmi ndaj Memellit me Apollonin luajmë një fushë të tmerrshme. Trajneri mbrojtja në akuz, Panucci, Mavra dhe Ajeti kanë probleme. Dita e Dardanëve, shpresat për turp, leksione futbolli nga Kosova, intervista Partizani bin Dalipin të dënuar përfitore. Flamurtari humb gjyqin me Ilion Likën, klubi Vlonjat do t'i shlyejë portierit bardhë blu 50 milion lek, rrezikohet Europa. Miqësoret, Brazili mund Gjermanin, Trapi jep një dorë. Ndeshjet, Spanja tallet me Argentinën, Italia shtanga Apollonin. Më fal, Italia shtanga Anglinë, e kisha mendjen të Apollonia që do ndeshte Tirana, aty me Tiranën, mos më fal. Presidenti Bardezi, Juventus Milan Agnelli nuk dua barazim. Skënderbeu Radas bën ironi, titullin e festojmë kundër Kuksit. Janë këto titujt kryesor të Panorama Sport për ditën e sotme. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për këtë ditë të mërkur, datë 28 mars. Ne do të ndalemi tashmë tek parashikimi i motit, cilat janë vlerat maksimale dhe minimale në të gjithë territorin e vendit. Një hapësirë të shkurtër reklamash dhe rikthehemi në studio me të ftuarin e parë për ditën e sotme.